Fondi i kombeve të bashkuara për aktivitetet e popullsisë, UMFPA, ka zgjedhur në zonësit e shkollave të mesme për të prezantuar raportin Gjendja e popullsisë së botës 2019. Në një aktivitet të zhvilluar në shkollën e mesme të mjeshtërisht sportive Bernardina Qiraxhia, e cila përkonte edhe me javën olimpike, përfaqësues të fondit të kombeve të bashkuara kanë vënë dukje dy element që ndikojnë direkt në të ardhmen e popullsisë së vendit ton, rënjën e numrit të lindjeve si dhe plakja e popullsisë. Studimet e fundit të OKB-s tregojnë se që nga viti 1989 në Shqipëri janë bërë hapa të konsiderueshëm në drejtim të planifikimit familjar, ndërkohë që lobimi pranë institucioneve shtetërore ka sjell rezultate të dukshme. Drejtoria e UNFPA për Shqipërinë, Rira Kolumbia, është shprehur se një çështje që del në pa nga gjendja e popullsisë për vitin 2019 është dhuna në familje dhe rëndësia e madhe që ka fuqizimi i grave dhe vajzave dhe sidomos të rinjve që të zgjedhin edukimin dhe objektivat jetësore të tyre. Hera e parë ku më shumë tepër se sa 150 vende pjesëmarrëse me një z arritën të bien dakord mbi të drejtat e grave në përgjithësi dhe mbi të drejtat riprodhuese. Pra, dhe të gjitha këto vende për herë të parë në historinë e zhvillimit, le të themi, ranë dakord për këto të drejta. Të rit do të jenë ata që do të kenë mundësi të bëhen, le të themi, fuqia zhvilluese e mëtejshme e vendit. To change in the culture in terms of Në aktivitetin e zhvilluar me nxënës të shkollës së mesme sportive ka qenë i pranishëm edhe koordinatori i përhershëm i OKB në vendin ton, Brian Williams, i cili theksoi se plakja e popullsisë në Shqipëri po ndodh me ritme të shpejta, duke theksuar lindshmërinë e ulët dhe rritjen e numrit të emigrantëve si shkaqe kryesore.